Kampion bote për të rinj, çfarë do të thotë ky titull për ty? Është një titull i rëndësishëm për të gjithë shqiptarët, duket, por për vetë Jurgenin, protagonistin e kësaj mbrëmje. Më në fund ëndra u bë realitet, ishte një përgatitje shumë me sakrifica deri te djersë e gjaku, cilat arritën të shpërblehen sot me këtë titull. Dueli u duk pak a shumë i vështirë, megjithatë vetë edhe nga siguria që transmetohet në ring, duke sigur nuk e vendose ndonjëherë në diskutim. Po, vështirësia e ndeshjes tregoi faktin që ky titull është shumë serioz dhe nuk është i lehtë për të fituar. Kundërshtarët e Argentinasit e karakterizohen nga lufta, janë shumë luftarak dhe boksojnë lënë shpirtin në ring. Po fal punës shumë të mirë, mund të them që kemi bërë me trajnerin tim, i cili po ashtu ka qenë bokser sallak dhe i di gjitha këto trikat e mëngjerashëve, sallakëve. Arritëm të dalim me sukses. Salla e mbushur plot, tifozët entuziastë të mbështetën gjatë gjithë kohës, kishe dhe Luan Krasniqi një suport shumë të rëndësishëm. Gjithë ata boksdashës që ishin sallë, ishin një suport shumë jashtëzakonisht i madh për mua. Po ashtu dhe legjenda boksi shqiptar Luan Krasniqi ishte një suport shumë i madh, i cili më dha dhe shumë këshilla, shumë të mira, të cilat i ndoqa dhe më ndihmuan shumë. Tani hapi i radhës pas titullit botëror për të rinj, ndoshta një titull botëror edhe ato që vlen më shumë për të rritur ndoshta. Si fillim dua të kem pak pushim, dua të bëj pak pauzë, 3 muaj derë dhe gjako dhe djerëse kanë nevojë pak pushim, po synimi është të mbledh gjithë titujt e juniorëve. Edhe fundit dedikimi. Ky titull i dedikohet gjithë familjes time, veçanërisht dy personave shumë veçantë, cilët janë babaja im dhe gjaja im, po ashtu ja u dedikoj edhe gjithë publikut që na ndoqën sot.